mirë broma. Quajmë Keivis Radovicka dhe e vinga Tirana. Po mirë, pse vjen? Kam ardhur këtu për të plotësuar ëndrrën time. Shpresoj mos t'ju zhgënjej. Well, you show me how it feels to feel the sky within my reach. And I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it through. Oh, I owe so much to you. Kur arrej disa gjërat e tu, utohet super emocion deri në dridhje, sa që kur erdhi krani u trëm, çfarë është kjo gjëja që po më rrotullohet? Më fal se po mbiet telefoni. Alo? Po. Edhe një herë. Po i po. Vllai merr mëngjes kot, nga Italia ka një vit më marr. Ti fuqinë e zërit e kishe diku aty, e tregove në fund, por kontrolli dhe emocioni munguan totalisht. Dhe mua më vjen shumë keq Keivis, por kjo performancë nuk ishte mjaftueshëm. Keivis, më vjen keq, edhe unë do të them jo. Përshëndetje juria, përshëndetje publiku dhe gjithë ju që po na ndiqni. Unë që Mark Dedavi nga Mirdita. Kam ardhur këtu në X Factor jo që ndërroja, por që ndjeja. Dua të ndjej çdo çast që i përket X Factorit, të kem mundësinë të gjej këshillat juaja, të kem mundësinë të gjej duart dërgitjet e publikut. Si më le në ndër të jetoj, si më le të verbër të kërkoj, falë është një kujti, pesë më syte tu si më shëllim. Me imazhin të ditët kalon, ty në shto fytyr të pikturoj. Falë, më falë vërtet, jetoj si një imar, një gjysëm jetë. Dhe refuzoj me ndjen të nga, përse së gjej, përse së gjej. Universin e sfidoj edhe më tej, të kërkoj për nuk të gjej, ty nuk të gjej. Falinderit. Ta filloj unë se vërtet solle një emocion krejt ndryshe nga originali. Do më thënë, ne ja ku e kemi modelin, po ti ishe Marku, ti ishe vetë vetja, kështu që unë do të theme njërë një po. Përderit, Pandi. Më pëlqeve edhe do të japë një po. Përderit, Pandi. I surprizuar. Që përderit. Mark, edhe mua më pëlqeve, them drejtën, dhe do them po, dhe të uroj shumë suksese. Falenderit, Besa, shumë falenderit. E solle super, të paktën e solle në një version të ri që ne ende nuk e kishim dëgjuar. Dua të shoh absolutisht dhe një herë tjetër. Shumë falenderit. Domodom të po t'ua vlerësoj me punë. Shumë falenderit. Falenderit dhe publiku.